Herë të parë, një president i Izraelit viziton Shqipërinë. Ai u takua me kryeministrin Edi Rama dhe presidentin Bajram Begaj. Cili ishte qëllimi real i kësaj vizite? This is a historical visit. We have been waiting for it for a long time. Kjo është një vizitë historike. Kemi kohë që e presim. Izraeli dhe Shqipëria kanë marrëdhënie diplomatike që nga viti 1991, gati 34 vite. And this is the first time that the head of state of Israel is coming to Albania. Është hera e parë që kreu i shtetit vjen në Shqipëri. Qëllimi i parë është njohja e marrëdhënieve të veçanta midis vendeve tona dhe që të japim jo vetëm vëmendjen, por edhe të njohjes së miqësisë së veçantë midis vendeve tona. Not only attention but also recognition of the close friendship of our countries. Në 34 vite të raporteve diplomatike mes Shqipërisë dhe Izraelit, si janë sot këto marrëdhënie? Në këndvështrimin tuaj. Israel and Albania have a long history together. Izraeli dhe Shqipëria kanë një histori shumë të gjatë bashkë. Fakti që shqiptarët shpëtuan hebrejt gjatë Holokaustit të luftës së dytë botërore na bën të themi që Shqipëria ka një rrezë drite në një kohë të errët që ishte Europa. E kujtojmë dhe e vlerësojmë shumë. We remember it and we cherish it very much. But our good relations did not stay in the history. Por marrëdhëniet e mira nuk mbeten vetëm në histori. Her pas here gjatë historisë kemi parë raste ndime dhe simbole të kësaj miqësie. And the tokens of and gestures of this friendship. Only recently we can see in 2019. Vetëm kohët e fundit në vitin 2019, kur Shqipëria përjetoi tërmetin e tmerrshëm fatkeqësisht, Izraeli u ofrua për të ndihmuar. To reach a hand and to help in 2022 after the cyber attack Israeli në vitin 2022 pas sulmit kibernetik, ekspertët e Izraelit erdhën dhe kanë ende marrëdhënie të mira pune me ekspertët tuaj, duke ndihmuar dhe ana sjellta. Ne shohim mbështetje nga shteti i Shqipërisë me vështirësitë që po has Izraeli. So I think that the relations are very good in every level that you can think. Both in the political level but also in the people to people. Mendoj se marrëdhëniet janë shumë të mira në çdo nivel që mund të mendosh, si në atë politik por dhe mes njerëzve. E ndiej çdo ditë si ambasadore këtu, meqë kam 2 vite që po jetoj në Tiranë. Ndiej shumë mbështetje dhe sjellje shumë të mirë ndaj Izraelit. Very good attitude towards Israel. Si po ndikon situata aktuale e sigurisë në Izrael, në vendet e rajonit, po edhe konkretisht edhe në Shqipëri, ka patur një ndikim të drejtë për drejtë situata e sigurisë? The last 11 months were very challenging for Israel. 11 muajt e fundit kanë qenë shumë të vështirë për Izraelin. Jam e sigurt që jeni informuar për sulmin e tmerrshëm që përjetoi Izraeli më 7 tetor. Në Izrael e përjetojmë edhe sot. Nuk është diçka që nisi dhe mbaroi më 7 tetor. The consequences are still haunting us. And we have pasojat ende na përndjekin. Kemi 101 pengje ende në Gaza. Kemi me mira izraelitë të shprëngulur në Izrael që nuk kthehen dot në shtëpi, sepse u janë bombarduar ose djegur. And that affects the life of the people. Në këtë pikpamje janë prekur jeta e njerëzve, trauma, bizneset, ekonomia dhe shkolla. Fëmijët nuk shkojnë dot në shkollë sepse nuk kanë shtëpi. Jeta në Izrael ka ndryshuar shumë. So the life in Israel changed a lot. Now it of course it affects also the international relations. In regards to Albania, sigurisht ka ndikuar edhe marrëdhëniet ndërkombëtare. Për sa i përket qëndrimit të Shqipërisë ndaj ngjarjes, shohim se udhëheqja në Shqipëri e kupton shumë mirë situatën se si ndodhi, dhe Shqipëria qëndron shumë fort me Izraelin kundër territorit. And we see that Albania stands very firm with Israel against terror. We saw it in the international arena. E pam në arenën ndërkombëtare, e pam vjet e Këshilli i Sigurisë dhe e shohim edhe sot në deklarata, edhe te deklarata e kryeministrit dhe presidentit. Prime Minister and the President yesterday. Është gjithë një pamje konflikti. Po Izraeli, a ka një lloj përgjegjësie sa i takon kësaj panorame që ne shohim? Sepse konflikti në të dyja anët ka patur njerëz të vrarë, njerëz të plagosur, të zhvendosur me jetë që kanë ndryshuar përgjithmonë. I want to thank you for this question because it's very important. Dua t'ju falenderoj për këtë pyetje sepse është shumë e rëndësishme. Dua të theksoj se lufta e Izraelit nuk është me palestinezët, por me një organizatë terroriste të quajtur
mbrojtur Hamas dhe me terroristët që vinë nga Gaza. Now, we have to remember that the whole situation is coming out of this Duhet të mbajmë se gjitha kjo ngjarje vjen nga një situatë kaq e rëndësishme dhe domethënë se në një rënan kemi një organizatë terroriste që deklaron se qëllimi i tyre është të shkatërrojnë shtetin e Izraelit. Is to destroy the state of Israel. On the other side, you have a democratic country with an organized Në anën tjetër kemi një shtet demokratik me ushtri të organizuar që ka deklaruar se qëllimet janë të qiroj pengjet dhe të siguroj që organizata terroriste e Hamasit të mos kontrolloj Gazën. Control Gaza. As long as Hamas controls Gaza, Israel does not have security. Por sa kohë që Hamasi e kontrollon Gazën, qytetarët e Izraelit nuk kanë siguri. Kur shohim luftë midis një vendi demokratik dhe një organizate terroriste, e kupton se shteti i Izraelit është i detyruar të përgjigjet para ligjit ndërkombëtar, edhe ndaj ligjit të drejtësisë. And also to the law fair. The other side, the Hamas, Pala tjetër Hamasi, s'kam se t'i binde ndo një ligjë ndërkomtar, s'duan t'ja din për mendimin e bashkësis ndërkomtare, por për më tepër, ata kanë deklaruar se s'duan t'ja din as për jetët e civilëve. The fact that Hamas is conducting their war, their attacks, Fakti që Hamasi po drejton luftën nga lagjet civile, kanë bazat dhe armët e tyre në shkolla, xhamie, spitale, dhe deklarojnë se s'duan t'ja din për jetët e njerëzve të tyre, in hospitals and they declare that they don't care about the lives of their own people, it makes the situation much more complicated. Kjo e bën situatën më të ndërlikuar. Thënë këtë, Izraeli po përpiqet shumë të mos dëmtoj popullsinë civile dhe do t'ju hap disa shembuj. Civilian population. And I will give you several examples. One example is the fact that since the beginning of the war, Një shembull është se fakti që nga fillimi i luftës më 8 tetor, ushtria izraelite krijoi korridore humanitare që civilët të kalojnë në pjesët e Gazës ku nuk ka luftime. Second example, the fact that Israel has a unit called Kogat. Shembulli i dytë është Koga, njësi organizuar nga Izraeli që bashkërendon ndihmën humanitare që vjen në Gaza. Nga organizata ndërkombëtare me furnizimin mjekësor, Izraeli se ka ndaluar kalimin e kësaj ndihme humanitare në Gaza. From going into Gaza. So the goal of our army is not to harm the civilians and we Qëllimi i ushtrisë sonë nuk është të dëmtojë civilët. E kemi deklaruar gjithnjë që s'kemi luftë me palestinezët, por me organizata terroriste që sakrifikojnë njerëzit e tyre për të vrarë hebrejnë dhe izraelitët. Kjo është një fatkeqësi. And it is very unfortunate. Atëherë, në gjithë të panoramim që ju bët, sigurisht që ka edhe ngjarje si kjo e fundit, ku një personeli i OKB-s, prej 6 personash, humbën jetën nga një sulm izraelit në Gaza. A është justifikuar që brenda gjithë kësaj, brenda gjithë këtij agresioni, ka edhe të pafajshëm, a mos ndoshta po te kalohen limitet? First of all, war is an ugly situation. Së pari lufta është një situatë e shëmtuar. Nuk e do njëri luftën dhe e dim që në luftë vriten njerëz. Thon këto në lidhje me pyetjen tuaj për luftën dhe për këtë agjenci. Sipas raportimeve të fundit, 6 persona që janë punësuar nga Agjencia e Organizatës së Kombeve të Bashkuar janë vrarë. Agency of UNRWA were killed. I just read the report of IDF, the preliminary report of Lexova raportin paraprak të ushtrisë së IDF-s, sepse ne hetojmë dhe i marrim në pyetje për çdo ankesë dhe për çdo gjë që ka ndodhur. I know that the army asked from the organization the names of these people that were killed. E di që ushtria i ka kërkuar organizatës emrat e njerëzve që u vran. Ishte para 2 ditësh. Deri më sot nuk është dhënë asnjë emër. Po hetohet. Është fatkeqësi çdo herë që lëndohen njerëz që s'janë të përfshirë. Having said that, I have to say that during this war, during these 11 months, gjatë kësaj lufte në këto 11 muaj që kanë vazhduar luftime, fatkeqësisht kemi mësuar se shumë punonjës të organizatës së kombeve të bashkuara UNRWA kishin qenë të përfshirë në luftime në favor të Hamasit. In fighting for Hamas, even in the documents that were found by Edhe sipas dokumenteve dhe kompjuterve që janë gjetur nga ushtarët tanë në bazat e Hamasit. In the headquarters of Hamas, we found list of employees of UNRWA.
Kemi gjetur listat të punonjësve të UNRWA-s në OKB, që ishin regjistruar edhe si antar të Hamasit. Members of Hamas, can you imagine? Terrorists by night, employees of UN by day. E përfytyroni dot, terrorist natën, punonjës të OKB-s ditën. Asgjë nuk është bardhëzi. Edhe një herë e them që është fatkeqësi që vriten njerëz të papërfshirë dhe ushtria po heton këtë. Sa për pyetjen tuaj të dytë, nëse ka mundësi për ta bërë në mënyra të tjera, siç thash në fillim, ushtria izraelite hyri në Gaza vetëm për dy qëllime. Ne s'kemi ndërmend të qëndrojmë aty. Izraeli u tërhoq nga Gaza në vitin 2005 dhe s'kemi ndërmend të kthehemi prapë. Israel withdrew from Gaza in 2005 and we have no intention to go back to Gaza. The two purposes are very clear. One is to Dy qëllime janë shumë të qarta. E para është të lirojmë pengjet. Për sa kohë që kemi pengje, për sa kohë që Hamasi mban izraelitët. Meqëra fjala më i vogël prej tyre është marrë që 9 muajsh, një bebe, Kavik Filvibas. Vëlla i tij ishte 4 vjeç, ka 11 muaj të marr peng. Bebi është 18 muajsh sot dhe s'ka parë ende dritën e diellit. Se dim se në gjendje është, i vëlla është 5 vjeç tashmë. Festoi ditëlindjen si i burgosur. Pengjet e tjera janë gati 18 vjeç, ku janë pengjet, foshnja dhe të mëshuar. We're talking about babies and old people and in between we have tens of young men and women that were partying. Kemi dhe dhjetra dje me vajza të rinj që ishin duke festuar dhe u morën peng nga Hamasi, po mbahen në kushte shumë të rënda dhe kemi detyrimin t'i lirojmë ose nëpërmjet ushtrisë ose duke bërë marrëveshje shkëmbime të mundshme. Deal. So far all these negotiations deri tani të gjitha këto negociata kanë qenë rrugë pa krye. Hamasi nuk ka sugjeruar asnjëherë gjatë këtyre marrëveshjeve që të çlirojë të gjitha pengjet. Dhe s'duan t'ja din asë në çfarë gjendje janë. Dhe para se të dëgjojnë gjendjen e tyre, ata nuk premtojnë asnjëherë të lirojnë pengjet. Duam t'i shohim të gjitha pengjet në shtëpi. I know that you spoke also with the mother of one of the hostages, the mother of Alon Oel. E di që keni folur me nonën e një prej pengjeve, me mamane Alon Oelit, me një djalë të rinj 23 vjeçar, një artist pianist që u mor nga festa. Si ai ka dhe të rinj të tjerë me mosha të ndryshme, duhet i shohim në shtëpi. Ky është kushti i parë që kemi gjithnjë. E kemi thënë që në fillim që pasi tolerohen ata, në Gaza do të ketë më ushtri. Once they will be released, there will be no army in Gaza. Po pamje kaq tragjike gjithashtu shikohen edhe në Gaza. Pra pamje akoma edhe më tragjike ku mund të shohim sot pamje të cilat për vitin 2024 janë të papranueshme për botën. Juve, si shikoni reagimet ndërkombëtare lidhur me luftën dhe a mendoni se është rritur rreziku i frymës antisemitiste? So I will divide my answer to two. One is the reaction to the war in the international arena. Un do ta ndaj përgjigjen në dy pjesë. E para është reagimi ndërkombëtar në arenën botërore. Mendoj se bota e lirë e kupton që po luftojnë terrorin. Nuk i pëlqejnë pamjet, imazhet janë shumë të rënda. E di që ndikohesh më njëherë emocionalisht kur shef njerëz duke vdekur dhe të plagosur. And there are efforts from the international community. Ka përpjekje nga vendet të ndryshme dhe bashkësinë ndërkombëtare që të paktën të arrijë një armë pushim. Por siç thash, duhet i shohim njerëzit tanë në shtëpi. We have to see our people at home. Regarding the rise of antisemitism. Për sa i përket rritjes së antisemitizmit, antisemitizmi është si diçka që ka nevojë për pak benzinë. Është si një zjarr i vogël, por kur jep rrethana që e ndezin, përhapet më shumë. You fuel it with circumstances, it rises. Antisemitism didn't start on 7th of October. Antisemitizmi s'ka nisur më 7 tetor dhe as më 8 tetor, pas reagimit të Izraelit ndaj sulmit të tmerrshëm që ndodhi më 7 tetor. Antisemitizmi ka ekzistuar dhe fakti që tani po shihet të rritet, mendoj se në shumë raste lufta në Gaza i dha lishmëria antisemitëve që të reagojnë. Antisemites to react when you see attacks on businesses of Jews. Kur shes sulme ndaj bizneseve të hebrejve për shembull, kur shes njerëz të ecin rrugëve në kryeqytetet e Europës, por dhe në Amerikën e Veriut, shes të ngrem flamuj të Hamasit ose dhe të ISIS-it. Raising flags of Hamas and even ISIS.
This has nothing to do with the war in Gaza. Kjo s'ka lidhje me luftën në Gaza. Ata kërkojnë të vrasin hebrejt, jo izraelitët. Kur kërkojnë të vrasin hebrejt, kjo nuk është më për Gazën, por për disa element që abuzojnë me situatën politike. Using or I would say abusing the political situation. This is something that I think every country has to Është diçka me të cilën çdo vend është dashur të përballet. Kemi parë reagimin në Gjermani për shembull. Shteti ka reaguar kundër këtyre sloganeve edhe dukurive. The state against these slogans, against these phenomena. And I have to say that I'm very thankful that in Albania Jam shumë mirënjohës që në Shqipëri, një vend që tradicionalisht nuk ka antisemitizëm, edhe këtu nuk e sheh këtë dukuri. Pse? Mos ndoshta s'duan t'ja dinë për palestinezët. Sigurisht që duan t'ja dinë, por elementet e antisemitizmit nuk ekzistojnë, ndaj kjo situatë politike nuk e përdor njëri. Mendoj se antisemitizmi, dua të citoj kryeministrin tuaj, kryeministrin Edi Rama, i cili ishte në Izrael para 2 vitesh, tha diçka që më pëlqen ta citoj sepse duket shumë e vërtet. Tha që antisemitizmi nuk është për hebrejt. Nëse je antisemit, është diçka që tregon se kush je ti dhe se çfarë vlera shke. Mendoj se shqiptarët dhe Shqipëria kanë vlera që bëjnë të respektojnë miqt por dhe të tjerët. Other people. If you are a hater, today you hate Jews, tomorrow Nëse urren, nëse sot urren hebrejt, nëse nesër do të urresh muslimanët, të nesërmen do të urresh kush e di këtë tjetër, të huajt apo këdo tjetër. Fakti që antisemitizmi po shtohet në rrugët e Europës por dhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës, tregon që kjo situatë duhet të marrë vëmendjen e këtyre shteteve. Sepse antisemitizmi s'është për hebrejt, është për vlerat. It's about values. And antisemitism is something that Antisemitizmi duhet të luftohet dhe qeveria juaj po bën punë të mirë me këtë, sepse është vlerë e vendit tuaj dhe ne e vlerësojmë shumë. Of your country and we appreciate it very much.